Kriza e të zgjatur politike në Shqipëri që po vijon që prej zgjedhjeve të qershorit të vitit 2009 e ka futur Shqipërinë në një rrugë qore, madje po i kushton këtij vendi shtyrjen e antarësimit në Bashkimin Evropian. Lajmin e ka bërë të ditur Eurokomisioneri për zgjerimin Stefan Fülle gjatë një interviste për gazetën austriake Prague Post, ndërsa shton se funksionimi institucioneve, klima politike në vend dhe stabiliteti janë disa nga kriteret e përcaktuara edhe në progres raportin e Komisionit Evropian. Ndryshe nga sa po ndodh me Malin e Zi, Shqipërisë nuk ju dha statusi kandidat. Diferenca është se Shqipëria nuk plotëson kriteret e Kopenhagenit, stabilitetin demokratik të institucioneve. Po i referohen Malit e Zi pasi në Shqipëri, qeveria nga njëra anë dhe opozita nga anë tjetër, nuk po gjejnë rrugën për të bashkëpunuar në parlament, dhe vendi ka hyrë në rrugën qore që prej zgjedhjeve parlamentare në qershor të vitit 2009. Nuk ka pengesë artificiale nga BE, ata kanë të njëjtën mundësi si tre vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Duhet të ndalojnë luftën politike dhe të gjejnë një zgjidhje për ngërçin dhe të adresojnë 12 prioritetet për të marrë statusin kandidat. Në këtë intervist, Fülle thekson se marja statusit kandidat edhe për këtë vit varet gjithashtu nga plotësimi rekomandimeve të Bruxellit, kërkesa këto që siç është pohuar edhe më parë nga zyrtarë të BE-s, nuk janë plotësuar, çka do të thotë se vendi ynë rrezikon seriozisht statusin e vendit kandidat.